Të ndërruar miq, takojmë sërish bashku në një tjetër intervistë. Kam kënaqësinë të kem në këtë intervistë radhës kandidatin e Partisë Socialiste për deputet në qarkun e Shkodrës, zotin Benet Beci. Faleminderit shumë që gjetët kohën, ashtu siç e kishim lënë për një tjetër intervistë, por kësaj radhe ndoshta më detajuar për qytetin e Shkodrës. Faleminderit juve. Jemi në ditët e fundit të fushatës elektorale, ndoshta për të nisur fillimisht në këtë pikë të kësaj fushatës zgjedhore, ajo çështja e perceptimit të qytetarëve të Shkodrës, besoj ju keni qenë më konkret se sa ndoshta gjithë kandidatët e tjerë, duke përcjell mesazhe dhe projekte të veçanta për Shkodrën për të cilat ky qytet ka nevojë. Janë mirëpritur nga shkodranët gjatë komunikimeve që ju keni pasur me ta? Po, mendoj se janë mirëpritur shumë, edhe kjo ka qenë një proces, do thoja unë, integrimi me gjithë banorët dhe qytetarët që kam takuar, për të kuptuar që dhe për të ajustuar projektet që kena pasur ne për Shkodrën, për të saksuar dhe për të korrigjuar, do thoja, shënjestrën e një programi që është bërë me vite ose është diskutuar shumë gjatë se çfarë mund të bëjmë për Shkodrën. Ka qenë shumë e vlefshme, ka qenë shumë e mirëpritur, kemi mësuar shumë gjatë asaj kohe mbi perceptimin, dëshirat, nevojat që ka komuniteti dhe përgjithësi Shkodra dhe për rreth për ndërhyrje që duhet bënim. Në fakt, në rrjetet sociale, ju keni pasur një komunikim edhe drejt për drejt me qytetarët e Shkodrës, duke kërkuar edhe mendimin e tyre se cilat janë nevojat kryesore për ndërhyrje në territorin e Bashkisë së Shkodrës. Mbasë të një grafiku që është publikuar edhe në faqen tuaj në Facebook, janë evidentuar ato nevojat kryesore. Po them, duhet përmend hyrjen në qytetin e Shkodrës, që është një kërkesë e cila prej vitesh ngelet një gangrenë e këtij qyteti, ura Baçallekut, që nga harku i Bërdicës deri në pjesën e urës Baçallekut e hyrja qytetit Shkodrës. Fillimi i bunës, një tjetër pikë tetë e rëndësishme e kërkuar prej vitesh. Janë këto projekte konkrete të cilat janë tashmë në programin tuaj në mënyrë që në katërviçarin e ardhshëm në mandatin e tretë qeverisës së kryeministrit Rama do të jenë një realitet për këtë zonë. Patjetër, instrumenti që kemi përdorur ka qenë shumë efikas dhe ka qenë një mënyrë për të shkëmbyer informacionet dhe nevojat e diskutimit për te diskutimeve në grupe të vogla dhe me ekspertë dhe me grupe të interesit. Ka qenë edhe instrumenti nëpërmjet Facebook-ut kur kanë bërë disa kërkesa për të pyetur kush është nevojat më kryesore në Shkodër dhe po ta shikoni edhe për nga pjesëmarrja është një numër shumë i lartë i shkodranëve që kanë marrë pjesë në këtë pyetësor. Në përgjithësi janë dy, përsa i përket investimeve, kemi një kategori investimesh të cilat janë kryer, kemi një kategori investimesh të cilat janë në proces, dhe një kategori investimesh që ne mendojmë që duhet të kryer për të plotësuar të gjithë mozaikun e investimeve përreth Shkodrës që t'i japin eficiencë dhe vlerë të gjithë investimeve, se në fund-fundit ndërhyrja në një rajon me investime në fund merr kuptimin e saj në koordinimin e gjithë investimeve bashkë. Kështu që doja thoja paraprakisht një grup investimesh të kryer më parë që i kemi përmendur kanë qenë dhe janë po brenda të njëjtit koncept për zhvillimin e rajonit të Shkodrës në përgjithësi, disa investime që janë sot në proces e sipër, siç kemi thënë rrugën nga Shëngjini në Velipoj, është një nga rrugët që shkon brenda konceptit, por është akoma pa përfunduar, por fondet janë aty dhe do të vazhdojnë. Rruga tjetër e Thethit është përsëri që përfundon së shpejti, është në proces. Pra kjo është disa shumë të investimeve që pritet, që janë në proces dhe janë angazhuar. Tani pjesa e tretë e investimeve që ne mendojmë se duhet të shkojë dhe të japi të maksimizojë gjithë ndërhyrjet e mëparshme atyre që janë në proces dhe që do të vinë, kanë të bëjnë me kërkesat që kemi paraqitur këtu. Për shembull, hyrja e Shkodrës që thatë ju. Hyrja e Shkodrës është kërkesa numër 1 e banorëve të Shkodrës, është ndjerë prej kohësh dhe mund të ketë pasur disa iniciativa dhe diskutime për ta bërë atë. Ajo që mendoj unë është që ne do duhet ta shikojmë hyrjen e Shkodrës në gjithë vlerën dhe prezantimin e identitetit të qytetit që në momentin e parë. Është shumë e vlefshme mënyra se si ti qyteti e mirëpret turistin, mirëpret banorët e saj dhe çfarë mesazhesh i jep. Por përveç kësaj ka nevojë shumë për trafikun, për menaxhimin e trafikut, për problematikën e cila është shumë e dukshme. Kështu që ajo do të jetë për mendimin tim një nga investimet e para për cilat duhet të mendojmë dhe të fillojmë në Shkodër. Do thoja që kjo si ndërhyrje për nga eksperiencat më të mira që kemi pasur dhe në ndërhyrjet e tjera të qyteteve, ndërhyrjet madhore transformuese të qyteteve të tjera. Unë të mendoj se ajo do të jetë një plan shumë i gjerë sa vetëm thjesht rregullime të pjesës segmenteve të caktuara që rregullohen.
që për hir të vërtetë sot janë duke se kur s'ke mundësi si të regulosh. Aq shumë është një konfuzion i madh aty. Por unë e shikoj mundësinë e një, ndoshta një konkursi ndërkombëtar dhe të një perceptimi bashkohor për hyrjen e Shkodrës nga një nivel shumë më tepër se sa vetëm thjesht një mendimit lokal për mënyrën se si ndërhyet në qytet. Ne kemi shumë vlera brenda qytetit, kemi shumë ekspertë mirë që mund të jenë pjesë e një grupi për këtë, por unë do mendoja se Shkodra meriton një koncept europian të mënyrës se si duhet futim në qytet, pasi i ka të gjitha, do thoja, vlerat e një qyteti të jashtëzakonshëm në Shqipëri dhe për këtë meriton një hyrje të jashtëzakonshme. Faktisht, nëse shohim edhe artikulimin tuaj edhe gjatë fushatës elektorale, ndoshta projekti për Shkodrën që ju i keni prezantuar qytetarëve është i ndarë në disa kolona apo në disa shtylla të zhvillimit të saj. Sa i takon infrastrukturës që ne besoj duhet të cekim edhe pak më vonë në disa pika edhe më konkrete, por duke u përqendruar edhe tek plani konkret që duhet bëhet edhe sa i takon industrisë lehtë për Shkodrën, sa i takon edhe planit të mobilitetit. Planet të cilat kërkojnë angazhimin e gjithë aktorëve. Intervistën e parë që kemi pasur së bashku, ndoshta një nga shprehjet më tipike tuaj ka qenë që Shkodra është qyteti i urave dhe për këtë duhet një sër aktorësh që koordinohen njëri me tjetrin. Do të jetë vështirë kjo pas 25 prillit? Mendoj se kjo tashmë është bërë një nevojë për gjithë qytetin dhe ka një ndjeshmëri të qytetit i cili ka e ndjen që sot nuk mund të vazhdojmë më me ndarjen, nuk mund të vazhdojmë më pa koordinuar. Unë besoj se presioni i mirë i qytetarisë shkodrane në të gjithë faktorët është gati për të kriju një atmosferë bashkëpunimi, një atmosferë pune më shumë se sa një atmosferë politike, një atmosferë të një energjie dhe dinamizmi që Shkodra është gati të ndezi. Dhe kështu që unë mendoj se mekanizmat gjendet, kur është, do të thoja unë, gjithë ndjesia e qytetit e të gatshme për një transformim. Këtë unë e kam ndier gjatë gjithë takimeve, që në Shkodër do një shkëndi për të filluar gjithë punët dhe për të rikthyer qytetin në tempin e zhvillimit që i takon të ketë, pse jo ndoshta më shumë se në çdo qytet tjetër në Shqipëri. Megjithatë, ndoshta nëse ndalem tek pjesa e industrisë në Shkodër, faktën qyteti i Shkodrës, territori i bashkisë është një nga zonat me numrin e pamundësisë më të madhe në Shqipëri. Ka mekanizma apo keni ju një plan se si do të arrihet zbutja e këtij fenomeni sa i takon ndoshta edhe nxitjes investimeve private të cilat duhet vinë në Shkodër, rritja ndoshta edhe e pjesës së arsimit profesional dhe angazhimi i rive për me anë të startupeve për krijimin e vendeve të reja të punës. Projekte të cilat kanë ekzistuar por shpeshherë nuk ose janë mbështetur aq sa duhet në këtë pikë. Nga takime që kam bërë të biznesi vogël apo të ndërmarit e industrisë lehtë dhe të fasonët, kam kuptu një gjë shumë të rëndësishme. Kjo nuk është një zonë ekspertizës time për këtë gjë, por mendoj se ka element shumë interesant të faktit që me pak vullnet dhe me disa ndryshime ligjore të vogla, ne mund të ndezim dhe këtë dëshirën dhe mundësit e investimeve në këtë sektor. Për të marrë për shumë në diskutimet që kam bërë me fasonët, ato ka nevoj për 2-3 ndërhyrje nga qeveria, ose nga dosha kombinimin për shtetin vendor, por janë 2-3 element të vegje që mund të bënd të mundur që ata të shtojnë shumë të tepër vëndet e punës dhe njëkosisht të mbyllin proceset e prodhimit që sot i bëjnë për të tretët, ata të prodhojnë nga fillimi deri në fund gjithë produktin e gatshëm. Në rastin konkret, nëse për shembull një fasonerie i ofron, po marrim një ambient pune pak më të mirë ose i ndihmon pak të gjetur disa ambiente më shumë pune, atë janë gati të rrisin shumë numrin e të punësuarve, po ashtu dhe të nxjerrin produkte të gatshme me një vlerë shumë më të madhe. Çfarë do të thoja këtu? Këtu unë këtë shikoj si një rezervë industrinë e lehtë dhe të përpunimit në Shkodër që me pak ndim, ata mund të krijojnë mundësi për vende pune, me pak stimulim mund të krijojnë vende pune, me pak ndryshime ligjore që mund të jetë nevojshme për të dhënë një interes më të madh për të zhvilluar bizneset e tyre. Ajo pastaj futet në zinxhirin e zhvillimit, sepse duke i dhënë mundësi atyre të zhvillohen pak më shumë, pastaj ka mundësi që ata të rregullojnë, të shtojnë punësimin, ka mundësi të rrisin të ardhe, ka mundësi të ribëjnë investimet. Menjëherë mund të fillojë një cikël. Kjo është një oportunitet, mendoj që është në Shkodër dhe që ne po e shikojmë
me syrin për ta mbështetur dhe këtë deg të industrisë lehtë që mund të kontribuoj shumë edhe kjo në punësim. Një tjetër pikë faktikisht që në Shkodër më shumë se sa kudo tjetër ja vlen të përmendet dhe e di që ju e keni në planin tuaj konkret për Shkodrën është edhe Shkodra një qendër kulture kombëtare. Në bërë disa ecje përpara, i referohem Muzeut Marubi, i cili ishte një nga ato pikat e suksesit të rikthimit dhe të forcimit trashëgimisë kulturore në Shkodër, nga një muze i cili për hir të vërtetës ka qenë kushtet më të mjerueshme sot ka një tjetër pamje, ka një sukses të jashtëzakonshëm sa i takon përmirësimit të imazhit dhe një krenarie të Shkodrës. Por sa i takon kësaj pike, cila do të jenë ato ndërhyrje që ju normalisht bashku me angazhimin edhe qeverisë shqiptare do të bëni për Shkodrën, për ta kthyer Shkodrën në një qendër të kulturës kombëtare. Energjia që ka në Shkodër për sa i përket që vjen nga trashëgimia kulturore, nga historia, nga arti, nga sporti. Në përgjithësi është një energji e cila nuk ka pas mundësi të jetë këtë shku në vendin e takon. Në provën e parë që bëmë me Marubin, ne kemi parë një qartësisht se çfarë rezerve dhe mundësish ka Shkodra për të filluar dhe ta ketë këtë si një nga jo vetëm atraksionet, por si një nga vlerat të cilët çdo kush duhet vi ta lexojë. Dhe Shkodra shumë koshiente për këtë. Më kujtohet kur bëm Muzeun Marubi dhe bëm konkursin ndërkombëtar të Muzeut Marubi, kur un kam parë familjet shkodrane shumë që kanë ardhur atë ditë dhe ishin ku do si në një fest të veshur bukur dhe të interesuar dhe të marrin pjesë në gjithë paraqitjen e atij muzeu. Është i keni edhe fotografitë asaj dite. Ai ishte mesazh më i fortë që qyteti e mirëpret jashtëzakonisht shumë ringritjen dhe rinxjerrjen e vlerave të tij kulturore. E them këtë jo vetëm nga aspekti i vlerësimit dhe i nevojës shpirtërore të qytetit për ta ndarë me të tjerët këtë, për ta nxjerrë atë që ka dhe vlerat e ka, por edhe në aspektin e një zhvillimi dhe të një atraksioni që pse jo mos ta shohin dhe të tjerët, pse mos vinë vizitorët ta shikojnë, pse mos jenë e mundur që qyteti ta tregojë këtë. Dhe nga një studim paraprak kemi parë se qendrat të tilla të muzeve të artit apo trashëgimisë apo të historisë janë rreth 7-8 më një herë mund bëhen. Po unë mendoj shpeshherë se kudo do të gjesh në Shkodër një pikë, një shtëpi të vjetër, një gjë me vlerë e cila mund ta bëjë të gjithë Shkodrën me elemente të trashëgimisë kulturore shumë të vlefshme. Këtë oportunitet për nga aspekti i zhvillimit të rajonit dhe të Shkodrës ne e shikojmë dhe çka kemi diskutuar edhe me specialistët këtu dhe me institucionet është që ne shikojmë si një vlerë ekonomike që mund të shfrytëzohet përveç se ta simulosh këtë gjë, por të mund të shfrytëzohet ekonomikisht. Dhe kjo është pjesa dhe pika do thoja unë e mozaikut, një nga katrorët e mozaikut që i kombinuar me disa investimet e infrastrukturës mund të sjellë gravitetin dhe magnetizmin e Shkodrës. Shkodra këtë rezervë e ka unike. Këtë ofertë e ka unike. Ofertën e kulturës, ofertën e artit, ofertën vetë sportit, është një qytet që ka këtë energji. Kjo nuk ka mundësi sikur që mos ta shfrytëzosh, jo për ta nxjerrë në ankant, por ta investosh, ta nxjerrësh se është pak e plurosur, siç e thatë ju ishte rasti i Marubit, por është kudo e plurosur, dhe kjo ka vlerë të jashtëzakonshme. Kjo ekonomikisht mund ta mbash Shkodrën me këtë. Me këtë gjë ti mund ta mbash Shkodrën dhe raporti i investimit me përfitimin në këtë sektor në Shkodër është i jashtëzakonshëm. Është një përfitim i jashtëzakonshëm. Dhe ajo që shikojmë në këtë, dhe po do të shpjegoj më tej se si ndryhyn kjo në lidhjen e turizmit, trashëgimisë kulturore, vlerave shpirtërore, energjisë që i japi qytetit, unë mendoj si një kyç të qytetit për të ndezë motorat e interesit për qytetit, po dhe njëkohësisht të vlerave shpirtërore të Shkodrës, të cilat për momentin janë pak të përgjumura, janë pak përgjumura, por unë më gëzon shumë fakti që kjo është gati për një rindezje. Me që flasim për muzet, faktikisht unë kam edhe një merak i cili e kam hasur si premtim gjatë këtyre viteve në fushata elektorale sa i takon Muzeut të Sportit. U premtua që do të ishte gati për 100 vjetorin e Vllaznisë, por gjithçka kaloi në heshtje dhe ai muze
ende sot e kësaj dite nuk është krijuar. Është në planet tuaja që në rrjetin e muzeve që mund krijojnë në Shkodër ta kemi edhe një për sportin, për vetë historinë, traditën që ka sportin në Shkodër? Nëse ka një gjë tipike dhe të fuqishme në Shkodër shpirtërisht, është sporti dhe vllaznia, e cila në fakt mendoj që është një nga ato gurët e çmuar shpirtëror të qytetit. Duke diskutuar dhe duke parë se kush është grupi i muzeve apo i qendrave ku të ekspozojmë vlerat e qytetit, mendoj se kjo është njëra prej tyre dhe hyn shumë mirë në grupin e tyre. Kështu që unë mendoj se shkon shumë për shtat me gjithë strategjinë dhe gjithë planin ton veprimit për muzet, ndoshta nga të parët tjetë kjo i vllaznis. Por mëse merrni si një premtim për arsye sepse ne do të jemi shumë shpejt në një program pune që do të jetë shumë i saktë. Sot jemi në diskutimin e konceptit ton për kush janë mënyrat se si qyteti mund të zhvillohet dhe kjo e muzeut të vllaznis është njëra prej tyre që do të ketë interes shumë për brenda qytetit, po edhe për të tjerët që e dinë çfarë histori të mrekullueshme ka vllaznia. Gjithashtu ajo çfarë na intereson gjithë dhe besoj teleshikuesve intereson dinë ato projekte transformuese për Shkodrën. Projekte të cilat siç e thamë edhe në nisje të intervistës, janë projekte të cilat kanë nisur, tashmë janë të prekshme, përmend rastin e zonës së Shirokës, së fundmi ka nisur, tashmë do të nis puna edhe për Shirok Zogajin, një tjetër investim të jetë rëndësishëm i lançuar nga ju, por që tashmë është në pa fazën përfundimtare për nisjen e punimeve është edhe rruga Shkodër-Koman. Por këto projekte të lidhura gjitha njëra me tjetrën, çfarë impakti do të kenë për gjithë rajonin e Shkodrës? Do të thotë kemi mundësi ta ti prekim më në detaje këto projekte transformuese të. Po. Këto janë projekte shumë të kombinuara. E gjithë kjo ka një koncept bazë. Si të hapet Shkodra dhe si Shkodra të jetë qendra e një zhvillimi rajonal, jo vetëm brenda kufive. Historikisht Shkodra ka pasur një rrezatim për te kufive të Shqipërisë. Ka qenë qendër për gjithë zonën dhe rajonin, jo vetëm për veriun e Shqipërisë, por edhe për Malnezi dhe për pjesën e Kosovës, lidhet me Gjakovën. Është një histori e tërë e një qendrëzimi të qytetit, e cila ka humb. Sot nuk është Shkodra më realisht një qendër. Shpesh e shohim që lëvizin edhe të rinj për punësim pak më tej. Të gjitha këto duhet të rikthyer për arsye se është pozicionimi natyral, kulturor dhe historik i Shkodrës që jetë qendra e rajonit. Dhe për të arsye, investimet që janë në diskutim, që kanë filluar dhe që po bëhen, shkojnë drejt kësaj, rreth kthimit të Shkodrës në një qendër rajonale. Por që të bëhet një qendër rajonale, Shkodra duhet hapi portat, duhet ketë urat dhe lidhjet e saj me pjesën e rajonit. Dhe kush janë këto? Sot Shkodra ka akoma vështirësi të komunikimit me rajonet përreth. Ardha nga Malizi sot për të shkuar në Velipoj, duhet të vish kthej në Shkodër, të futesh me një rrugë nga Moriçani me pak vështirësi, të vish në qytet, hysh me vështirësi të kthesh në. Mirë, po mos harrojmë se aty kemi një burim të jashtëzakonshëm dhe unik për turizmin, që është plazhi i Velipojës, që i lidhur natyralisht me plazhin e Ulqinit, me plazhin e madh dhe të vogël të Ulqinit, por bashkë me Rënën e Hedhur dhe deri në Shëngjin bën një vijë unike të një plazhi me rër 50 kilometra, që nuk e gjen deri në Kroaci. Tani kjo këtë ne kemi këtu në derë edhe me një investim të filluar që është rruga nga Shëngjini në Velipoj, e cila ka filluar dhe e bën të lidhje, dhe kemi thënë një tjetër dhe me një ur, po themi as pak të shtrenjtë që mund të jetë në Pulaj me plazhin, ne krijojmë këtë hartë të madh. Kjo në fakt është një portë shumë e madhe për turizmin. Natyrale e një fluksi natyral të gjithë turistëve që vijnë andej. Gjithmonë kam menduar dhe jemi menduar dhe nga diskutimet që kemi dhe kemi menduar me gjithë diskutimet që kemi bërë që hapja e tregut nuk duhet na friksojë. Nuk duhet të shqetësohemi se patjetër një rrugë duhet na sillë ne vetëm Shkodër. Në momentin që ti e hap tregun e turizmit, e hap gjerësinë e turizmit, oferta turistike bëhet më me vlerë dhe mundësia për të ardhur shumë turistë shumë më e madhe sesa vetëm thjesht të vi një rrugë të çojë direkt vetëm në Shkodër, edhe aty mos dish se nga hyjë etj. Kështu që porta e parë, mendoj, e cila ka një hapësirë të turizmit që vjen deri në Bun, është kjo lidhje që tham, që bën një brek prej 50 kilometra të gjatë. Porta e dytë është ajo e liçenit të Zogajt. Në Zogaj ne kemi lidhjen me krajën, kemi një mundësi dhe kemi ecë aty, kemi projektin gati, Berzhi do ta financojë atë projekt,
i cili ka mundësi që të na hapë një treg tjetër rreth liçenit, po një port tjetër rreth liçenit. Tani, nëse hapim Velipojen me Ulqinin, nëse hapim Zogën, këto janë nuk janë ëndër, këto janë të financuara një pjesë e tyre janë të gatshme, po janë brenda të njëjtit koncepti dhe shpjegojmë. Dhe kemi një treg turistik shumë interesant dhe një shkëmbim tjetër. Mos harrojmë se kemi hapur tashmë linjën nga Plava Gucia në përmjet rrugës Vermoshit. Dhe ajo është një aks tjetër hyrës, i cili kombinon shumë mirë bashkë me një rrugë tjetër që lidhet në Podgoricën, që mund të vi po prapë në Grabon, mos gaboj, është pika kufitare, që lidhen të dyja këto. Të gjitha këto janë bërë me një koncept qartë, herët, që do të bashkohen tashmë në një projekt brenda Shkodrës, që ti maksimizoj gjithë këto porta që hapen. Dhe ajo që është më interesante dhe që ka dalë dhe nga diskutimet fundit, është lidhe me Gjakovën, në përmjet Dukagjinit. Kemi diskutu disa akse, edhe me specialist brënda Shkodrës, po e identifikojmë, ka qenë në planet tona në konceptin e hapjes si një mundësi e rëndësishme për Shkodrën për të hapë dhe nga kjo anë, dhe kjo krijon, s'ka nevoj për komendës, është do të thotë të lidhësh Shkodrën me Gjakovën në aspektin kulturor, shpirtëror, historik dhe të trevave që atje janë si të izoluara, pjesa e zonës së Shalës, pjesa e deri në Lek Bibaj dhe aty kemi një lidhje që shkon 90 km, 95 km, parashikojnë që lidhesh me Gjakovën. Dhe tjetra e fundit që përsëri ka filluar dhe është rruga e Komanit, Vaudes Koman që është 30 km që është në proces. Ajo hapi por tjetër drejt disa bukurive të tjera zakonshme natyrale, liçente, Vaudes Komanit, Shalës etj. Me radhë. Imagjinoni tani se sigurisht pjesa e rrugës që lidh me Tiranën, e cila është domosdoshme ndonjë në prioritetet rruga me katër kursi vazhdimi rrugës nacionale që lidh Tiranën, që për mua është një nga investimet të rëndësishme prioritet i jashtëzakonshëm dhe duhet bëhet patjetër, se është vonuar për të bërë, po besoj se është para. Ti kjo kish një Shkodër të hapur me dyrë. Dhe nëse e shikon përsa nga ana e vlerës investimit, kjo nuk është një shifër, është një shifër krejtësisht normale për efektin që i sjell Shkodrës. Faktikisht për ta bërë më të qartë atë çfarë ju propozoni për Shkodrën, kam shumë dëshirë që duke pasur parasysh edhe eksperiencën tuaj të na shpjegoni disa pika, duke i bërë qartë edhe grafikisht për shkodranët. Atë çfarë Shkodra do të kthehet nesër në një qytet portash dhe urash bashkimit. Po. Nëse do kemi këtu kufirin e Shqipërisë, dhe këtu kemi liçenin, dhe këtu është qyteti, këtu kemi Bunën, dhe këtu marim bregdeti Ranor. Ne këtu kemi Ulqin, dhe Velipojën, dhe këtu kemi Shëngjinin. Kush është koncepti hapjes bregut Ranor që po shpjegonim është ky, dhe që ne tashmë disa nga investimet kemi filluar. Sot po ndërtojmë nga Shëngjini për Velipoj, rrugën që kalon mbi rrën e hedhur edhe shkon mbi majën e Zezë. Është një rreth 15 km, mbi këtë është një nga vendet, do thoja, unike më të bukura, e njohin të gjithë, po jo të gjithë Shqipëria ka arritur ta shijojë se çfarë bukurie është rrëra e hedhur. Imagjinoni një rrugë që kalon mbi rrënën e hedhur, e cila lidhet zhvillimit të komplet gjithë pjesa e asaj zonës dhe atësaj Kodre është gati 700 metra e lartë dhe ka një lartësi që vjen direkt thik mbi det. Është unike dhe ai zhvillim i këtij elementi, vetëm ky do të sillte një atraksion të jashtëzakonshëm dhe interes turistik. Vetëm ajo që do të vijë në atë zonë nga kjo rrugë. Rruga është duke u bërë, ka marrë procedurat, fondet janë alokuar nga Berzhi dhe është një nga 6 projektet në Shqipëri që po financohet nga Berzhi, ku dy janë Shkodër. Kjo që është rreth se di saksi rreth 20-25 milion euro që po bëhet nga fondi shqiptar i zhvillimit dhe rruga e Thethit. Këto janë dy nga projektet e saj. Por le të metim te kjo. Vetëm ideja e kësaj rruge që ka dy elemente. E para zhvillon zonën e majës së Zezë që është unike, ku ti lëviz nga një zonë e ftohtë në një dhe të freskët më njëherë në një zonë bregdetare dhe me pamjen e rrës së Erlut që është një mrekulli.
E dyta efekti kësaj i këtij investimi është lidhja me Velipojën. Ne tashmë e kemi bërë rrugën e Rjollit që lidhet me pikën e rrugës që vjen nga Shëngjini për Velipojë dhe kjo krijohet një unaz. Po kështu nga Shkodra ne kemi dhe rrugën që vjen rrugën e Velipojës, e cila në fakt ka mbetur dhe loti i fundit për të bërë që të jetë në kushtet e një rruge që shkon shumë shpejt dhe hyn në Velipojë shumë shpejt. Po të flasim për Bregdetin ne vazhdojmë nga Shëngjini, pra, kalojmë në Velipojë dhe këtu vetëm me një investim jo shumë të shtrenjtë në Pulaj, është një fshat këtu i cili ka mundësi të bëj një lidhje ndërmjet gjithë plazhit të Ulqinit, kalim nga Ura në Pulaj me pjesën tjetër. Dhe imagjinoni se çfarë ndodh në gjithë këtë zonë. Që nga Shëngjini deri në Ulqin, ne kemi 50 kilometra afërsisht plazh ranor unik që nuk ka të tillë në Adriatik deri në Kroaci. Kështu që kjo është një port, do thoja unë, e krijuar dhe një treg i jashtëzakonshëm turistik ranor me gjithë kushtet që do donte çdo kusht ta kishte. Nëse për sa i përket portës së dytë, po e quajmë, është lidhja në Zogaj. Në Zogaj liçeni tashmë ka marrë një zhvillim nëpërmjet investimeve të bura në Shirok dhe gjithë koncepti, faza e parë, faza e dytë do të vazhdojë me investime të tjera. Rruga shumë e rëndësishme dhe pika e lidhjes në Shirok, do të thoja në Zogaj, pra Shirok Zogaj që është pjesë e rrugës kësaj, do të hapi përsëri një port tjetër të qytetit, por tashmë shumë specifike që është rreth liçenit. Pra një zhvillim i liçenit bashkë me hapjen e tregut të drejt krajës do të krijonte mundësinë që ne të keshim në Shkodër dhe një hapësirë tjetër. Mos harrojmë se ne tashmë kemi hapur nga Vermoshi për në Shkodër rrugën që është një nga investimet më të bukura do të thoja të bëra në vitet e fundit, lidhja e Vermoshit nëpërmjet Tamarës dhe deri drejt Shkodrës, kur e cila lidhet përsëri me Podgoricën, në një pjesë të saj dhe hap dhe një treg për dyrë. Këtu është plava dhe Gucia, plava Gucia, Podgorica, rruga e Vermoshit që lidhet në pikën doganore të Grablomit. Në pikën e Grablomit dhe kalon afër një rrugë të mrekullueshme të një lumit të jashtëzakonshëm të Cemit, më duket quhet kjo pjesë është një zonë shqiptare e Maritzi, e cila e lidh komplet zonën këtu. Dhe kemi kjo rrugë tashmë është e bërë. Edhe pika doganore po vjen funksionim dhe kjo pjesë e rrugës është financuar tashmë. Pra kemi një port këtu. Dhe porta tjetër që mendoj se është shumë interesante që po diskutojmë tani së fundit, është kjo i Gjakovës. Është një lidhje që kalon nga Prekali, ka Guri Kuq, kthesh dhe vazhdon për të lidhë diku në Lekbibaj dhe futesh në Gjakovë. Është një rrugë tradicionale historike që ka pas historikis Shkodra me Gjakovën. Është quajtur rruga e Kripës, kanë ecë karvanet, duhet të rikthyer për arsye se kjo natyralisht jep një zhvillim të jashtëzakonshëm gjithë zonës atje që tashmë është. Mos harrojmë se këtu kemi jemi duke bërë rrugën e Thetit, po shkojmë në Thet që mbaron shumë shpejt dhe krijohet një unaz në fakt gjithë unaza e rreth Dukagjinit dhe me lidhje me Gjakovën. Tani kësaj të shtohet edhe pjesa, po flasim për gjërat kryesisht gjëra të bëra ose investime relativisht të vogla, por që janë brenda një koncepti që është ushtruar me vite për Shkodrën, për gjithë rajonin e Shkodrës. Dhe kur themi ne bëjmë investime ose kemi provu që bëjmë investime, është që ne këto të gjitha tash duhet në një moment caktuar të mblidhen për të dhënë një zhvillim të Shkodrës, janë investime të cilat akoma s'e kanë dhënë efektin, sepse Shkodra nuk është gati për këto porta të hapura që të ketë mundësi ose që të pohapen, që të ketë mundësi ta kthejë në një të ardhur ekonomike, zhvillim ekonomik dhe turizmi. Dhe së fundit është rruga e Vau Dejës, lugina e Drinit, kemi Vauën e Dejës, Komanin dhe Fierzën, ne së fundi kemi lançuar dhe do përfundoj rruga që është për të shkuar në Vau Dejës Koman, e cila në fakt hap për mua është port tjetër drejt Alpeve dhe drejt lumit të Shalës, tashmë është port që është hapur sepse njerëzit po shkojnë, vizitojnë, është bërë një brand, është jashtëzakonshëm. Dhe imagjinoj tash mbaron edhe kjo rrugë që është në proces. Dhe kjo këtu i është një nga këtë. Pra që ndodhë me Shkodrën? Që ndodhë me Shkodrën? Ne hapim... Po. Një, dy, tre porta, katër porta, pesë porta, vetëm në momentin e përshkrimit... Po, tani, imagino, kjo është e do mëzdoshme të t'japi një rezatim komplet gjithë zonave të Malit Zi, të Ulqinit, të cilat historikisht e kam pas Shkodrën si një qëndër të zhvillimin. Por që ka tjetë Shkodra që është interesant? Gjëra që i kemi, është universiteti. Universiteti sot dhe gjithë
që vin nga vinë sot nga gjitha zonat, nëse universiteti do t'i japim një fuqi dhe një interes rajonal me disa investime jo shumë dhame në një kampus ose me një koncept vërtat, Shkodra mund të marrë edhe një frymën e një qyteti studentor. Çfarë mund të ketë më bukur një qytet si Joni, i cili në fakt ketë shumë student, të ketë turizëm dhe pak industri të lehtë që mund ta shikojmë më tej se si mund të jetë. Por këto dy kolona janë që kombinojnë me njëra tjetrën. Dhe aq më tepër me një muze dhe qendra të kulturës dhe të sportit. Se këto kombinojnë për turizëm student dhe nuk ka këtu se duket këtu tur nuk ka asgjë vetëm një dëshirë dhe një kombinim dhe një menaxhim të situatës për t'i dhënë këtyre linjave që vinë për tu dhe ky qytet e ka të natyrshme këtë. Studentët e universitetit e ka të natyrshëm. Turizmin e ka se i ka të gjitha gjërat për rreth gati dhe kulturën e ka. Kto kanë vetëm nevojë për një moment caktuar që të vit. Po të marrësh nga ana investimeve se mos duken kështu. Këto janë investime minimale që mund të rikë, sepse janë bërë. Qëse është bërë kjo aks është bërë. Qëse ka fillu kjo është e bërë. Qëse kjo rruga ka vetëm një lot në rrugën e Veripojës është e bërë. Do hapësh pjesën e Dukagjinit, po themi që duhet të futesh kjo rruga e Valdes, është në proces fondet janë puna ka fillu. Çka na duhet? Muzet. Që nga i Blaznis që po thoni po Po s'po i vëmë emra, se janë të paktën 8 deri në 10, çdo shtëpi është këtu. Ama imagjinojnë që ose hapet tregu këtu, se si vinë njerëzit për ta parë një shëtitje dhe një tur turistik pa harru dhe pa diskutuar që kemi Alpet, të cilat praktikisht rrugën e thetit është duke u bërë dhe ke atë. Dhe kështu që gjithë qëllimi është që brenda sa ditë do rrinë në Shkodër ata që vinë. Dhe atë kthejnë sytë e rajonit për arsimin këtu, sytë e rajonit për turizmin këtu. Për kulturën këtu dhe nga Tirana po kështu. Pa frikë mund të rinë paktën një 5 ditë ose një javë. Kjo është gjithë synimi është si të shtojmë numrin e ditëve që dikush të gjejë në Shkodër, përveç natyrës, të gjejë mundësi të rri dhe të shpenzoj sa më shumë, dhe traditë ka dhe mikpritje ka dhe edhe energji shumë pozitive që ka Shkodra. Dua t'ju lëmë në këmp, sepse faktikisht shpesh herë dhe projektet i kemi bërë. Projektet janë gjithmonë kanë ekzistuar projektet në Shkodër, janë prezantuar shpesh herë nga studio shqiptar apo studio të huaja, por na kanë munguar parat. Ose të paktën ky ka qenë justifikimi. Është aksesueshme ajo komunikimi me donatorët huaj, sepse këto investime kërkojnë vëmendje besoj edhe donatorët huaj, nuk mund bëhen gjitha nga parat e taksapaguesve shqiptar. Do të jetë vështirë për gjetjen e fondeve për këto që ne folëm. Sepse nëse një pjesë ka nisur, pjesa tjetër besoj kërkon investime. Përsa i përket fondeve, po të bëj një llogari, ju do habiteni se nuk janë shumë, se për shumë rruga e Vermoshit, do ta saktësojmë, po japim vetëm një mendim, është nga 90 km, aty rrugë e re mund të jenë 30 km. Nuk bën shumë. Ura e Pulajt, po themi, bën edhe ajo sa një urë, dakord, një urë e mirë, do të jetë shumë speciale për mendoj nga ana e vizualitetit dhe kështu që ajo e zogajt është e bërë. Nuk ka sa si parash të mëdha, po megjithatë kjo është e rëndësishme për të diskutuar. Raporti me donatorët, me qeverinë, për mua nuk janë lekët, nuk mungojnë lekët në këtë botë. Mungojnë propozimet do thoja unë eficiente dhe të cilat krijojnë interes, po dhe besim. Do thot, në që ose si instrument shkon tek një donator, ose dhe të qeveria, dhe shumë projekte interesante, cilat e kthejnë veten, janë rentabël, po dhe japin interesin e donatorve, dhe një kosisht i siguron se ti menaxhon mirë dhe ndershëm para që t'japin, dhe të gjesh para pa diskutim. Nuk është ky problemi. Problemi është të kemi projekte cilat të kthejnë, dhe t'japin, dhe t'kenë një interes dhe t'aprovojmë këtë gjë. Kështu që, për shumë po marim Marubin, në kur fillu Marubin, se kujtoj t'amam fix në gjysmën e sa fillu më hodhëm i dene Marubit, morëm donacione. Erdhën dhe ju bashkun disa ambasada apo institucione financiare me donacion për t'a bërë projektin. Me dëshirin e tyre, sigurisht në bisedum, shpallën projektin, e qumë një vetin ndërkomtarë, që a i përfiton shmim. Edhe u paraqitën. Unë mendoj se mekanizmi i financimit, përveç se është një vullnet i qeverisë shqiptare i shprehur dhe personalisht e kryeministrit,
për të qënë se të radhe shumë prezent në këtë katër vjeçare në Shkodër, pasi të gjitha këto që janë bërë deri tani mund marrin vlerë në këtë moment, ka shumë mundësira tjera për gjetje financimi. Unë besoj në radhë parë tek buxheti i shtetit që është një garanci dhe diskutim që është bërë me qeverinë tashmë edhe paraprakisht, se këto nuk janë diskutime që kanë dalë tani, janë diskutime të bëra edhe më herët me kryeministrin, por financimi për mua nuk është një problem. Pikërisht tek diskutimet e mëpërparshme, sepse vetëm në pak minuta në këtë intervistë më renditet disa prej projekteve investimeve për Shkodrën, por ndoshta pyetja që vjen edhe nga çdo teleshikues, ku ishte Benet Beci deri para pak kohësh, para se të ishte kandidatura e Partisë Socialiste në qarkun e Shkodrës? Çfarë keni bërë ju për të sjellë projekte për Shkodrën dhe për të investuar në këtë zonë? Unë duha mos të regojmë jo modest në fakt, po firma ime është në gjithë këto investime prej shumë, prej 15 vitesh të Fondit Shqiptar i Zhvillimit, po kështu dhe të keshi, sepse kështu është mënyra e punës dhe profesioni ime është kjo, në shumë vite, bile dhe gjatë kohës isha në kesh, për te detyrave që kishim për menaxhimin e situatave të përmbytjes, apo menaxhimin e kaskadës, apo me digave dhe punëve të prodhimit, që kena pas relativisht mirë, kemi ndu gjithmonë për projekte reja. Kjo është rezultati i projektit për, që kemi për turizmin rreth liçeneve të Vaudez dhe të Komanit, të rrugës dhe të disa parqeve fotovoltaike dhe të muzeut të projektit unik, do të thoja, të muzeut të energjetikës që është në zonë. Po këto vim brenda të njëjtit koncept. Unë kam qenë duke bërë këto punë deri në këtë moment, deri ditën që u ofrua që të jem edhe pjesë e një jem kandidat për deputet, ku e pranova për arsye sepse kjo më lidh shumë me Shkodrën, edhe më jep mundësi që të kem një vendimarrje ndoshta në një nivel më strategjik, që të jem prezente në një mënyrë tjetër më vendimarrëse, do thoja, për investimin strategjik. Më drejt për drejt, do të jeni më prezent në këto investime në Shkodër, nëse do të ndihni më në Shkodër, se më tej në vitet e mëparshme kam qenë gjithë Shqipërinë. Projektet që janë bërë për Vlorën, transformimi i Vlorës, i Korçës, i Beratit, ka gjitha një bashkëpunim të drejt për drejt kryeministrin në Fondin Shqiptar të Zhvillimit, kur kam qenë drejtor. Ato ju e keni parë, kanë qenë projekte transformuese, cilat kanë ndryshuar ekonominë edhe e zonave, se në thelb të gjitha investimet po të marrim të qyteteve që flasim, apo Korçës apo të Vlorës, çka kanë bërë pa? Kanë rritë vlerën e pronave, kanë rritë çmimet dhe qarkullimin e tyre, kanë rritë pagesat e punojse të shërbimit dhe kanë rritë përgjithësi ekonominë. Kjo është tregusi se si lidhet investimi publik me investimin privat, në fund fundit për qëllimin e vetëm, ose kryesor që kemi është rritje e mirëqenies ekonomike të banorve. Këtu nuk ka asgjë për të tregu për bukurinë. Në fund, e gjithë kjo do të jetë rritja e mirëqenies banorve në Shkodër, siç është rritë në disa zona tjera më tej, për efekt të një koncepti të zhvillimit ekonomik që ka lidhje me infrastrukturën dhe me kulturën. Kemi rritur në fund kësaj interviste, e di që ndoshta nuk kemi shpjeguar të gjitha detajet, por besoj kemi ezauruar pjesën më të madhe të atyre projekteve që ju do t'i sillni Shkodrës, por në fund kësaj interviste Shkodra tham ka nevojë për këto porta dhe për këto ura bashkëpunimi, por ka nevojë Benet Beci në këto zgjedhje për votën e shkodranëve, për të qenë atje zëri i tyre. Keni një mesazh për shkodranët në këto ditë fundit të fushatës? Un kam një mesazh, një të thellë falënderimi për gjithë diskutimin, bashkëbisedimin, mirëpritjen dhe dëshirën që më kanë shpreh për ta filluar këtë ose për ta vazhduar, do thoja më tej, këtë koncept të zhvillimit të qytetit. Un doja të thoja se në gjithçka ditë bëjmë më mirë për këtë qytet, në fund do doja që të kishim një mirëqenie më shumë, kishim pak punë, të kishim punësi më shumë, kishim një rini më aktive, më sportive, më të edukuar se sa ç'është sot. Dhe jam i sigurt që kemi një plan të mirë dhe jam i sigurt dhe do t'i garantoj që kemi një vullnet të jashtëzakonshëm të qeverisë që këtë mandat ta kthejmë në një mandat për Shkodrën dhe për ndryshimin thelbësor të Shkodrës.
Falenderoj shumë që gjete kohën. Shpresoj që të kemi së bashku të tjera intervista, por në intervistat e tjera besoj do të jemi në kantiere dhe ndërtimet aty ku duhet që të vazhdoj puna për këto projekte që ju keni për Shkodrën. Besoj deri atëherë kemi kohë, por t'uroj suksese në garën 25 prill. Ju falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë. Dhe rrotë shikues, ka qenë kjo intervista me zotin Benet Beciu. Ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë më pafshim.